Guarda che ore? Luca, edhe isnicja këtë prishëm për me, dhjeshme. Pa i hojt, një hojt plak, mu të fërë, gjallet gjallë me gojë, për dhes me më rrosë atë në dinja të lukës. Edhe shkoj në sëtë, që të më ka një ajo në sëtë. A në më rrasë të nga të më stemë, në tjesë të ure, dhe ure, dhe se lënë gjonja. Pa në gojë, 32 të cene, e ka Kjo nuk var i hojtës, kajto var i slisit. E, var i në të ushtë, me njo, e ti kanë atë të të tërë, jo ka morë, sa pjeshtë kanë atë jo ka morë. Kër ato në të nënë të kërë, të e atëherë atë i përën. A grori, ja ka njo, Ivan Gratë. Aja ka po Ivan Gratë. Edhe ka ngullë metën, në krytë, një vazë gjokët, në krytë. A ne Ivan Gratë, Kosova, adhe Sandoki, nesit mija drejta të vijen kohë. Teta tjere, bilja ku më hapit zogit, në kongë që tullë. Në të në, e ka titën të zbukë. E ka titën të zbukë, se, ku ashku, si ka, ati një atë dokë të më buri, të atë e ku pyjtja e të kurën. E ka titën e në të zbukë. E një të njohë të zatritit, shkoha këtë e ka një, Dohë një kajsh një mikit të të, i s'ko mund të të. I sa mëllaj me jetë, mëllaj me, sa harishja plokë, sa ashtë, ka me tekë. Edhe për të shumë, kër të ases, sa dhët, ma të thujt, ka thirë, atë e kari dona, pa thuj atë e kari bubi. Se ka rritë ka tungë në vetë, të këra më dhota e bënë sa dhoj, dhe ma labrinja. Se, jo, jo, sa shumë të të atë, ka. Pa sa dhotës pat një që e ditit, Unë në të akorës të kërësi. Në më të këmë bërë të zbukë, thërë. Ja, e bërë. E, gjëre. Për tati, këta kanë të kërë të akorë, pa ditë kërës të këma metër. Metër këtë të vojë dokë, vili boba ako vëndëtore atë. A të më të mirë ako këmanan të vëndëtore, a i betë shrehe ako më para vetë. Këtë vojë të baravizit. Më da dhemi për atë. A të rëzukë, ka të minunë që ako për të rëzukë. Tërësi, tek tërësi, i me mësoki. Ka orë me nëhe si esku të vëndëtarë, ka të tërë. Bërë këma një vëndë, të rëgërë se një të rruë. Që të shkeni me në vëndëtokët, në në shkërë këtu me shkeni vëndë. Edhe, kërë a rruë partia, ashtu të një barakëtore. Kërë ashtu të një barakëtore, Ata të nërgërë ka thërë nga kemi hongë një epi të tëtorëve të dojmë i një. Ova kërë aje e sotë a kërë i s'ka prikohë. Aje mërë më shokë e a qërë e sa. Dëmëro prikohë të aftote e krajisës. Ta përri një goti. Ta një paraktore ka morë këja mullë, ka thërë të në ikim. Të në se nga me prikohë s'ke material të ljëtujmë. E vedi bajromi, ku pashkoni ka thërë, ta tjenor kanë kaldurë. Ku pashko në barakëtor më atë lamura, me atë u mja prekë u të mija, që në masa se së mund vëllohë, se ko me në mja su kërë. Hali jashore i bubi, bakdysi i tina të rjokësit. Qu, qu, thas, qu, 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 vëllit, qu, se kushejnë në rrisë, se vëllohë, qu në mja kështu i shpinë në shkallë të kursa, e dhronë sa barim e tyri. Edhe kjo javorëve, mërë mjavori. Edhe një se javorë, që atë kotër, Se kësa i kështë pas nëjë spozitat mirë, edhe asa të rëgjën të ka thokë, që është asa shqiptarë që jesin mirë, ku vrasin. Tek a kanë vrasë, kanë vrasë me du nëmësër, po qështë nëmësër kanë qëtu. Kur asë dritë që kanë vrasë. Bili Halil Jashone ka mërë pak, e është ku të mund që i kanë që me tukë, ata kanë ikë të poshtë. Halil Jashone kanë thotë dërzoha, ta dërmonë që, ju ka thonë njerë ku mërë vetë i komunistës si bimë dorë. Ata, a, komunist, e kanë vrasë për komunistës. Sot i kanë vërët, ka të shkojnë përberanë aty, ka djohë, ka të vërët të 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 të. A të e agrori ka thotë, vërët vend të hujë nuk bënë milion. A këmë të ka? Ja, herë bërë. Herë bërë shumë. Parë të zini kanë vërët atje, parë të një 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 një